Liz Truss zgjidhet kryeministre Britanisë së Madhe, duke u shënuar në histori si gruaja e tretë pas Margaret Thatcher, dhe Theresa May ishte të drejtoj qeverin britanike dhe partinë konservatore. 27 vjeçarja fitoi garën përballë ish sekretarit të thesarit Rishi Sunak. Por kush është Liz Truss, një politikane e cila përshkruhet se sillet dhe flet ashtu si kundur duan të tjerët? Liz Truss ka studiuar në Universitetin e Oxford për filozofi, politik dhe ekonomi. Që kur ishte studente, ishte president e grupit të liberal demokratve të Universitetit të Oxford dhe mbështeti legalizimin e kanabisit. Pasi u diplomua, ju bashkua partisë konservatore, edhe pse u rrit nga prindër që mbështesnin laburistët. Në vitin 2006, ajo u zgjodh këshilltare në Greenwich për para se të bëj deputete për South East Norfolk në vitin 2010. Në qeverisin e David Cameron, Theresa May dhe Boris Johnson, 27 vjeçarja ka shërbyer si ministre e edukimit, sekretare e shtetit për mjedisin, sekretare e drejtësis, thesarit, raporteve ndërkomtare trektare. Ajo ka qenë ministre për gratë dhe barazin e së fundmi shërbeu si sekretare e jashtme. Liz Truss mbështeti nismën që Britania të qëndronte në bashkimin Europian, por pas referendumit ajo nisi të mbështesë të fuqishëm procesin Brexit. Ajo është nga antarët më e gjatë të konservatorëve dhe shpeshherë vlerësohet se është pasuese dhe ndjekëse e fortë e Margaret Thatcher, madje edhe në foto e në veshje të kujton zonjën e hekurt. Teksa shërbeu si sekretare jashtme, Truss është bërë gjithnjë më aktive në mediat sociale, duke treguar fuqishëm udhimet e saj diplomatike nëpër botë. Qëndrimi i saj ndaj Putin dhe Rusis ka çuar në një rritje të popularitetit brenda konservatorve. Por kur vendi përballet me inflacionin dhe krizën energjetike, pritet të shihet se cili është plani më i njëherëshëm i kryeministres për të ndihmuar familjet britanike.